Buri i kishte vdekur e djalin në burg, si u vra 45 vjeçarja. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur sot në Tiranë, ku pranë liçenit të Sharrës është gjetur trupi pa jetë i një gruaje rreth 45 vjeç. Viktima është identifikuar si shtetësja Lirie Xhepa. Dyshohet se Xhepa është vrarë rreth orës 9 të mbrëmjes së djeshme dhe më pas është hedhur pranë një fere në afërsi të liçenit. Banorët e zonës kanë rrëfyer se mbrëm kanë parë një makinë që është ndaluar aty pranë dhe më pas është larguar me shpejtësi. Ndërkohë bëhet e ditur se viktima ishte nënë e dy djemve, njërin prej të cilit ndodhet në burg, ndërsa bashkëshortin e kishte humbur kohë më parë. Policia po heton për zbardhjen e plotë të ngjarjes dhe nuk përjashton as piston e një hakmarrjeje të mundshme.